Arvanita Sitrin, që i dha kaq shumë tokës Helene, Marko Boçari është një ndër figurat kombëtare më të nderuara për grekët, ndërsa portretet e këtij trimi fisnik shqiptar mbushin shpesh klasat, zyrat e administratës e të qeverisë dhe pa llogaritur fare se ai vinte nga fiset me gjak të pastër shqiptar të Sulit. Ushtarak i shkëlqyer, i njohur për guximin e pashoq, Marko Boçari u shqua në të gjitha luftime që u zhvillua në Greqin përëndimore dhe sidomos për eth Mesolongjit, jo vetëm si qyetari ati vendi, por dhe duke trashëguar në deje urrejtjen që patën ndaj otomanëve parardhësit e ti Skënderbejan. Kjo aftësi e bëri atë që në moshën 32 vjeqe të caktoj si kryekomandant i forcave luftuese të Greqis kontinentale përëndimore. Emrimi nuk mund të mos ngjallë të zili dhe gërindje mes kapetanëve të shquar të atyre trevave. Markoja, për t'i qetësuar, grisi parasyve të oficerve të ti diplomën dhe urdrin e emrimit si kryekomandant dhe tha me të madhe: kush është trim, eri fiton këtë diplom nesër në betejë. Lufta e filluar dhe rreziqet e shumta e detyruan Boçarin ta largoj familjen nga vendi dhe ta nisë për Ancona, Itali, përmes detit. Që qasti kur Mesolongji ishte krejtësisht i rrethuar nga forcat turke dhe ai duhet i kishte duart e lira nga familja dhe fëmijët. Kur ai i tha të shoqes këtë vendim, ajo shpërtheu duke i thënë se qysh kur suljotet duhet të braktisnin burrat e tyre në çastin e betejas. Dhe Marko ja u përgjigj: në çastet e paqes dua të jem gjithmonë me ty, por tani kur ka nisur prag betejë dhe lufta afron, dua të jem vetëm. Brenda asaj barke mërgjimtarësh gjendej edhe njëri nga fëmijët e tij më të dashur, Rosa. Në të vërtetë ajo ishte pagëzuar Katerin, por do të njihej më pas deri në vdekje me emrin Rosa Boçari. Këtë emër do ta kishte për shkak të bukurisë së saj të pashoqe nga italianët e Anconës, ku kishte emigruar. Shumë vite pas vdekjes së babait të saj, më 1844, ajo do të ishte shoqëruesja e mbretëreshës Amalia të Bavarisë dhe zonjë nderi e saj. Ato kohë u bë objekt adhurimi për bukurinë e saj të jashtëzakonshme. Me urdhër të mbretit Ludovik, piktori i njohur i asaj kohe, Stiller, do të vizatonte portretin e saj me veshje karakteristike, vepër e cila gjendet sot në Muzeun e Artit në Munich. Marko Boçari u nda nga e shoqja dhe fëmijët, mes lotësh. Qastin e shkëputjes nga bregu dhe babain e trishtuar pak më tej, do të përshkruan të më pas Eugen Jemenis, i cili do të pyeste veten nëse kjo sken nuk do të cilë të ndërment ndarjen e famshme të Hektorit me Andromakën. Ishin qastet vendimtare në betejën për Mesolongjin. Marko Boçari e dinte se fitoria varej nga trimëria gjithë se cilit, dhe këtë jo vetëm e kërkoi nga luftëtarët e tij, por edhe nga vetja. Duke u ndarë nga ata, ai do të thoshte: po të më kërkoni, do të më gjeni në çadrën e pashajt, sepse ata, të trembur, kërkonin një shpjegim për vendimin e tij që të sulmonte vetëm. Por le të shohim më thellësisht se kush ishte Marko Boçari dhe nga vinte ai. U lind në një nga fiset e para të Sulit në vitin 1790. Fisi i tij e kishte priardhjen nga fshati Dragan, sot Ambelia, pran Ajdonatit. Ishte djali i pest i Kiço Boçarit dhe krisullës Papazotit. I ati, ashtu si gjyshi i tij Jorgo Boçari dhe xhaxhaj Panajot Boçari, që ndër figurat më të shquara të Sulit. Pas rënjes së Sulit, më 1803, Marko me suljotët të tjerë vajtën në kurfuzin e mbrojtur nga Ruso-Osmanët. Aty u rekrutua me suljot, epiriot, rumeliot dhe maniot të tjerë në regiment Albanis, të themeluar dhe komanduar nga francezët, ku thuhet se u gradua dhe oficer. Pasi francezët u thyen nga anglezët në Waterloo, u kthye në Epir, ku i hati u vra me urdhër të Ali Pasht e Pelenës në vitin 1813. Në 1815 në Ali Pasha i emëroi Armatol në Kokollaq, në kullën e vjetër të Kurt Pashës. Qëndroi në Kokollaq deri në vitin 1920, kur Ali u rrethua nga Ismail Pasha. 1795, familja Markos braktisi fshatin Sul dhe u shpërngul në fshatin Palohori të Sulit, i cili për këtë arsye mban emrin Palohori i Boçarit, 4 ore gjysmë më këmb larg Sulit.
Shkaki kësaj shpërngulje ishte hidhërimi që solli shkarkimi i orgoboçarit, gjyshi Markos dhe udhëheqës i fisit të boçarëve nga detyra e komandantit të suljotëve pas së zgjedhjes së 19 vjeçarit Foto Xhavela në postin e komandantit. Gjatë viteve që pasuan, Jorgo Boçari u shpërngul me gjithë fisin e ti nga suli në Vulgarel, që ju dha ndërzim nga Ali Pasha i Janinës, dhe Markoja jetoj atje deri më 22 vjetor 1803, kur fisi i boçarve dhe suljotëve të tjerë që këshin gjetur strehe në atë vend dhe arrinin gjithsej deri në 1148 vet, nga frika se mos i sulmonte ushtria Ali Pashës, u vendosën në shkrepat e Selcës, sa agrafove. Më 20 prill 1804 i bën ball sulmit që prisnin dhe pas një rrethimi 3 mujor patën fund të dhimbshëm. Pjesa më e madhe e suljotëve u vran dhe u zunë. Uzurobi plagosur edhe Noti Boçari, vëllai i tatit të Markos, të cilin Aliu e mbylli në kështjellën e Kylcyrës dhe më vonë kur e la të lirë, shkoi e u strehua në Korfus. Kësaj katastrofe i shpëtuan 52 vet. E dy prej tyre ishin në Markua, atëherë 14 vjeç, me tatin e tij, të cilët nëpërmjet Pargës u hodhën në Korfuz bashkë me suljot të tjerë që kishin gjetur strehë në Pargë pas shkatrimit të sulit. Jeta e suljotëve në Korfuz ishte e mirë, por më mirë le të lexojmë se çfarë thuhet në kujtimet e shkruara të luftëtarit suljot Cipi. Suljotët këtu në Qerqira ishin katandisur në kulm të varfërisë dhe shumë herë as buk nuk ishin të hanin. Kapedanët tanë më të mirë bënin fshesa dhe i shisnin, sa për të ngrënë bukën e zezë. Fatkeqësit, uria, kishin detyruar shumë prej tyre të bëheshin hajdut që t'jetonin. Në Korfuz, Marko u martua me Krisula Kalogjerin, me të cilën pati 4 fëmijë. Po këtu, më 1809-ën, shkruan atë që ai e quan fjalori greqishtes dhe jarvanites thjesht, me 1494 fjalë me ndihmën e tatit Xhaxhait të Vjerrit. Në maj 1819-ës, dushkrimi fjalorit të Markus u dërtua në bibliotekën kombëtare në Paris nga Pukovilli, ku në fletën e parë është shkruar në frëngjisht me shkrim dore. Ky fjalor është shkruar nga dora e Marko Boçarit në Korfuz për parameje. Pukovill. Është e mundshme që konsulli francez në Janina ato kohët Ali Pashë të Pelenës të ketë marrë leksione shqipeje nga Markua. Markuja mësoi në Universitetin e Korfuzit të hapur nga grekofili Lordi Guilford, shkollë e njohur nga grekët si Akademia Jonit. Është e mundur që në 24 faqet e parë të fjalorit të Markus të ketë pasur ndonjë lavdërim për anglezët, faqe që janë zhdukur apo censuruar ndoshta nga Pukovilli, që është përfaqësues e flamurtar interesave franceze në rajon. Marko e jepte mësime greqisht e ushtarëve të regjimentit që kishin formuar francezët në Korfuz me burre Periot e Mariot, emigrant nga Morea. Në 1813-ën jetonte në Janin jo si peng Ali Pashës, por si qytetar i lirë me tatin, me të cilin shkrimtari Cipi shkruan se shkonte në Vulgarel për të mbledhur taksa që i pagueshin ato vende, e u vra në nart nga Gogo Bakola. Marko Boçari u vra duke luftuar më 9 gusht 1823 në Karpenesh. Ishte ndajtë ngrysur dhe parulla do të ishte në Shqip. Cili jeti? Përgjigja, jam hekuri, dhe befas duke ngritur krahët dhe kokën për të shkatruar çadrën e pashajt në Shkodra, Mustafa Bushati, shqiptar i muslimanizuar, dhe ky një plumbe mori pak mbi syrin e djathtë. E pan këtë çast trimat e tij dhe menjëherë sulmuan për të mos e lënë të binte në dorën e armikut, dhe do të thurnin më pas këto vargje. Një arab me karabin ju sul e i shënoi sin, goditi bajrakun mirë, Marko Boçarin sahin. Për këtë qast të madh ka dhe vargjit të tjera. Vargjit e Thimimitkos të botuara në bleta shqiptare në Aleksandrit e Egjiptit në 1878-ën, në të cilën shënohet qasti kur heroi vendos të dalë nga Mesolongji dhe të shkoj në Kefalovrios, ku do t'a gjente plumbi. Mesolongji u helmua, derdhi lotët si krua. Mesolongji do të thonë, ku e ke Marku Suljon, që lufton si e kish zakon,
grimi ata gan në dorë. Një tablo e shkëlqyer e litografisë gjermane që sot gjendet në Muzeun Benaçi dhe pikrisht tabloja me numër 583 e tregon heroin e plagosur dhe Marko Boçarët, se kështu e quanin vetë luftëtarët e tij, ta zbrisnin nga kali. Ishte një çast tepër tragjik për të gjithë. Gjendja duke e pashpres, sepse Markos plumbi i kishte depërtuar në kokë. Aq e madhe ishte dhimbja, sa poeti gjerman Wilhelm Müller shkroi këto vargje: "Hapi portat e tua të larta, me Solongji, qyteti nderuar, që mban heronjë në tokën tënde, ata që të mësojnë të presësh vdekjen duke buzqeshur. Hap muret e larta dhe kujtimet e tua të thella, shtroj me dafina qejt e rrugët. Trupin e brisht të Marko Boçarit po sjellim, kush do të guxoj të lutoj në këtë çast." Shtypni like nëse ju pëlqeu videoja dhe mos harroni të bëni subscribe për të ndjekur videot e radhës që do të sjellim në qendrën e fakteve.